Shpesh jepen, po për të dalë të një, shpesh jepen pra cimi të dhenat të ndryshme, këto janë të arkiptave, që farë tregojnë këto në krasë me të tjerat që... Po, do më onë tash përshjet edhe tregu këto, që shashtë tregu, tash nuk përdi cilëve mujë është të dhe cilët vetë, po më përbesej e di që kove të funit arkepi ka bo i ka hedhë në faqën e saj zyrtare. Shije telekomit dhe më honë, shumë po është. Është me 6.1% dikon në internet dhe IPTV. Kjo është krejtë si pasoj e menagjimit e keqë, është si pasoj e njerëzve që nuk ju ka interesu asë në investime në telekom. Menagjimit keqë të? Të telekomit. A dhe bordi aktual? Nuk muj me thonë për bordin aktual, sepse me thonë drejten, bordin nuk është fërt përgjegjës për menaxhimin e mbrëmshëm. Për menaxhimin e mbrëmshëm janë menaxhmenti, janë drejtorat, është kryeshefi ekzekutiv që i prin atij karvoni, më shumë bordi e ka me aprovu politikat e kompanisë. Po në besoj që në telefonin fikse, ta që është me të mi thonë telefonia fikse, edhe interneti, IPTV-a, Telekomi Kosovës ka qenë ashtu që është, domthonë, është në atë gjendje. Nuk është investu një kohë të gjatë në to, është dëmtu qëllimisht. Po e thonë për njerëzve mrena Telekomi është dëmtu qëllimisht, sepse shumë njerëz mrena Telekomi të Kosovës e kanë murë pogën maramencën Telekom dhe kanë përnua dhe për operator privat ndoshta masororit punës dhe ndoshta mrena ororit punës, ku kanë murë me 1000 euro për tyne për shkak se dhe një pjesë e modhe tyne kanë kalu dhe në operator tjerë privat mas një kohë. Sepse nuk është bo investim për shambull, na nuk ja kemi dërgu, kërkuj nga telefonin, kërkuj internetin, s'kemi pas kablë, dhe më honë, kablë nuk është ble për internet në telekomin e Kosovës. E saj përket IPTV-s ka qenë pak me vështirë, përshkak ju e dini që kemi pas operatorin të rekti cilët kanë qenë konkurent të unë, dhe cilët ti s'ke mujtë mi murë ndështë as televizionet, as sport, as filma, sepse i kanë qenë të blokum dhe i kanë ble vetëm për veti. Një politike gabume, këtu do të me ndërhyrë shteti edhe ai që i rregullon këtë gjendje, edhe kjo është arsyeja ndoshta kryesore që është orë telekomin këtë gjendje. Po, këtu është faktori njeri, menaxhimi i keq që është bo në vazhdimësi, dhe më thonë, në vazhdimësi është bo keq telefoni fikse dhe në internet nuk kanë ditë me menaxhu mirë. Aktualisht, pra, qysh është me investime? Dhe përmendet pak a shumë, por qka është duke investu? Ardi që ka duke investu a jo? Po tash, po dalë dhe të kjo këtu që është